أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. فلندري الله جل شانه بريتين ديم ذا فالي كركوي دشموي سسكا تادروار تيتر ممريت بوس الله جل شانه جثاشتو دشموي ذا دكلاري سسكا برسون تيتر اتلي مريتان تباسوات بوس بيغامبيري صلى الله عليه وسلم اتلي اشت فولا افرافات ذا ادرغواري فوندت. Lusim Allahun Gjellëshanuhu që të najep bereqet dhe mirësi nga kë të bim dhe të bësh shkaktar që gjithë zbashku të afitojmë gjennetin Firdaus. Nga se të bimet e dijes, kumësohet feja Allahut, kumësohet libri Allahut dhe sunetit pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, pa dyshim se janë vendën ku Allahu Gjellëshanuhu lëshën mëshirë mbi atë vendë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam momentet kur jarë shpallja në Medinë, në Mekë, u trajtu nga banorët e Mekës në format më negative që ka njohur historia. U trajtua shumë ai dhe shokët e tij saqë nuk ju mbet tjetër posa që të emigrojnë dhe të largohen nga Mekë. E gjithë kjo si rezultati torturave që kishin musliman dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga mushrikët e Mekës. Deri atëherë kur Allahu xhaleshanu e urdhëroi që të emigrojë në Medinë. Edhe pse Mekë ka qenë vendi më i dashur i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirëpo Allahu xhaleshanu e urdhëroi që të emigrojë në Medinë dhe emigrojë me një grup prej muslimanëve. Me të arritur në Medinë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam filloi që të ngrit bazat e një shteti ligjor islam, një shteti i cili është i përforcuar, një shtet që në të ardhmen do të jetë shtyllë e së mirës në gjithë globin botror. E dimi nga ajo që është transmetuar për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij që pejgamberi alaihi wasallam në momentet e para të jetës tij dhe të vendbanimit apo shpërnguljes në Medinë ka marrë disa hapa në mënyrë që më tregue muslimanëve të atyrit ansarve, ata të cilët ishin dëmtar të muhaxherëve, emigruesve dhe muslimanëve në përgjithësi dhere në ditën e gjykimit se muslimani njëtën e tijë duhet këtë parime
dhe rregulla që të kalojmë mbi to. Nuk është jeta e muslimanit jetë kaose, që nuk dihet kush se çfarë bën dhe çfarë do të bën në të ardhmen. Jeta e muslimanit është e programuar në formën më të mirë që muslimanit jetë produktiv në tashmen edhe në tardhmen. Nga se e kaluara vetëm ka shku, mirë po në tashmen edhe në tardhmen jetë produktiv dhe të ketë ambicje dhe të planet shumë ta në tardhmen e ti. Nëse kështu në kanë thuar Allahu Gjellëshanuhu dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam në Medine atë gurthemelin e part një shteti e bëri me ndërtimin e xhamisë. E që edhe sot e kësaj dite, njifet si xhamia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me këto ka dash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që muslimanët e asaj kohe do të na tregojë neve deri në ditën e gjykimit se mënyra e vetme që të mposhtim armisht e islamit është që muslimanët i kthejnë Allahut të xhelleshanuhu. Kjo është mënyra e vetme. Kjo është rruga e vetme që muslimanët t'ju kthehet krenari ashtu siç e kanë pas, ata duhet i kthehen Allahut xhelleshanuhu dhe ta besojnë Allahun xhelleshanuhu ashtu siç e ka besuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. Ndërtoi xhamin në mënyrë që të përgatiten shpirtërisht dhe me iman dhe besim të fortë në Allahun xhelleshanuhu, që pastaj çdo sprovë dhe sfidë që i del përpara e kanë Allahun xhelleshanuhu ndihmtarin më të madh. Nga se zemrat e tyre i kanë lidhë me Allahun xhelleshanuhu. Kështu u përgatit gjenerata e parë e cila mirët shembull deri me tani dhe do të mirët shembull deri në ditën e gjykimit. U përgatit me iman dhe besim të pastër në Allahun xhelleshanuhu. Çështja e dytë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mori është të vëllazëroj emigrues dhe vendas ata të cilës ishin dëmtar të tyre. I bërë vëllazër me zvetin. Nga se lidhja e cila në forcën sa më shumë dhe në bënd bashkume është lidhja vlazërore për hirë të Allahut të Gjellëshanuhu. Ja lidhja vlazërore për mes farefisit që kemi, nga se ka mundësi shumë prej neve dikon prej farefisit mos të ketë muslimon heq, tjetë lërgë islamit apo mos tjetë heq muslimon, po ndoshta edhe tjetë muslimon një po me katari madhë jo praktikus islamit e që në matematik prapi vjetë zera, sigur mos të kesh pasër hesh. Ndërsa vëllau i cili është në islam, është ndihma, është forca më e madhe që ka mundësi një njeri ta ketë afër vetës. Dhe çështja e tretë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bëri gjatë kohës së parë me arritjes në Medinë është se shkroi kontrata ndryshme pastore me shumë nga fiset e arabëve apo banuzve të Medinës dhe rrethit e saj. E parë edhe dyta edhe treta, pika e parë dhe pika e tretë, jo që nuk ka nevojë të folet për ta, mirë po për të parë në folë shumë dhe do të folet nga ligjerus tjerë, ndërsa për tretën do të vinë në tardhmen raportet e mira cilat apo qëfar raporte duhet ketë muslimone kashit tjerëve. Ndërsa sot, ligjeratën e sot do të fokusohme në pikën e dytë në atë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vëllazëroi emigrues me vendast. Vëllazëroi ata të cilët ishin emigrues, e lanë Mekën, e lanë pasurinë e vetë, e lanë familjen e vetë, e lanë çdo gjë dhe emigruan vetëm për ta mbrojtur dinin e Allahut, vetëm për ta mbrojtur fenë Allahut xhelleshanu dhe shkuan në Medinë. Këtë vëllazërin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bëri mes ensarve dhe muhajgjerve, mënyrë që gjithë jenë të barabart, mos të ketë hapsir mes tyne që dikush gjelezon apo dikush të anon për diçka, nga se gjithë ishin të barabart, nga se u vlazuon u bën vlazër, nga se dikush i kishte një dy shpia i apë të vlaut vetë, nga se dikush i kishte dy gra i apë të njonë vlaut vetë, nga se dikush i kishte dy pasuri, dy kofshte, dy gjëra, atër i epte vlaut vetë dhe u bënën të barabart. Mënyrë që fillimin e një shtetë, një celule islame, të ishte një fillim i mbarë. Dhe vazhdoj vlazrimi dhe do të vazhdoj
deri në ditën e gjykimit. Mirë po, a thua sa ne jemi vllazëruar me njëri tjetrin për hir të Allahut xhallashanhu? A na bashkon neve dashuria ndaj Allahut xhallashanhu apo na bashkon ndonjë lidhje apo ndonjë përfitim e kësaj dhunjas? Cecili prej neve do të mendoj një gjë, se çdo lidhje vllazëror e cila ndodh mes vëllëzërve dhe ka për qëllim diçka tjetër posa Allahun xhallashanhu, në momentin që largohet aja përfitim i cili është mes tyve, lidhja tyre prishet dhe shkatrohet. Ndërsa lidhja e cila mbetet e vetme deri në vdekje, edhe do të jetë me ta në ditën e gjykimit në hijen e arshit Allahut xhallashanhu, është hija e cila lidhja e cila është lidhje vëllazërore për hir të Allahut xhallashanhu dhe jo për hir të interesave të tjerë. Lidhja vëllazërore është nga kërkesat e imanit e besimit. Nga se Allahu xhallashanhu kështu na ka përshkruar në Kur'an. Allahu xhallashanhu në Kur'an ka thënë, me të vërtet besimtarët janë vëllazër. Në mënyrë që ti jesh besimtar i vërtet, që të hysh në këtë ajet Allahu xhallashanhu që ka vërtetuar Allahu xhallashanhu se besimtarët janë vëllazër, atëherë patjetër se kjo dashurie jote vëllazërore duhet të jetë vetëm për Allahun xhallashanhu. Nuk guxon që kjo dashuri vëllazërore të jetë për ndonjë interes tjetër të kësaj bote, e që e tham se interesat e kësaj bote dhe lidhja vëllazërore për hir të interesave të kësaj bote është deri në atë moment sa ai interes është prezant. Në momentin që ai interes largohet, atëherë edhe lidhja shkaperdërdhet dhe prishet. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, muslimani është vëlla i muslimanit. Muslimani është vëlla i muslimanit. Ndërsa në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kush dëshiron ta shijojë mbilsinë e imanit, ta doj vëllahun e vet vetëm për hir të Allahut të mëdhëruar. Një nga shkaqet që njeriu e shijon mbilsinë e imanit dhe atë knasinë e imanit në zemrën e tij është që ta doj një vëlla në islam vetëm për hir të Allahut. Mos ketë asnjë interes tjetër në dashurinë dhe lidhjen me synë. Të jetë vetëm Allahu xhallashanu ai i cili i ka bashkuar. E thamë se dashuria vëllazërore mbetet deri në ditën e gjykimit. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se kjo dashuri do të mbetet deri në ditën e gjykimit. Saqë në hadith thënë vërtet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se 7 grupet njerëzve do të jenë në hijen e arshit Allahut xhallashanu në ditën e gjykimit. Dhe një prej këtyre 7 grupeve është 2 persona të cilët janë dashur vetëm për hir të Allahut xhallashanu. Dashuria atyre ka qenë vetëm për hir të kënaqësisë së Allahut xhallashanuhu. Këta do të jenë në hijen e arshit të Allahut xhallashanuhu në ditën e gjykimit. Ndërsa Omer ibn al-Khattabi ka thonë, nuk e është dënjë njeriu pas islam diçka më e mirë se një vëlla i mirë. E nëse dikush prej jush shef misi tek vëllai i tij, atëherë le të shoqërohet dhe të kapet pas tij. Është një mërsi e madhe nëse një vëllaut i Allahu xhallashanu ja mundson me u shoqëru me një vëlla musliman i cili beson Allahun xhallashanu dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kjo mërsi nuk ju është dhënë çdo kujt. Kjo e mirë nuk ju është dhënë çdo kujt. Nga se ne shohim që një jetën tonë të përditshme ka shoqëri. Mirë, po momentin që ajo shoqëri prek diçka interesa të ndonjërit prej tyre, atëherë në atë moment ajo shoqëri shkalon dhe prishet. Nga se nuk është shoqëri e cila është për hir të Allahut xhallashan, nuk është shoqëri e cila është lidh me diçka që nuk putet, nuk ka ndërprerje derisa të takojmë Allahun xhallashanhu. Malik ibn Dinari ka thënë, nuk ka mbetur nga knasia kësaj bote përveç se 3 gjërave. E gjithë knasia kësaj bote ka mbetur vetëm 3 gjëra. Ka thënë, e para është takimi me vëllezër, namazin e natës duke lexuar Kur'an dhe qëndrimin e shtëpi i vetmuar duke përmendur Allahun e madhruar. Këto janë 3 gjëra të cilat Malik ibn Dinari ka thënë se ka mbetur nga knasia kësaj bote. Takimi me vëllezër, kur takohesh me vëllezër të cilët i don për Allahun xhallashanhu, është një knasi e veçantë, cila nuk komentohet, nuk ka se si tregohet, nga se është knasi dhe dashuri e veçantë që është e lehtë për Allahun xhallashanhu
namazi i natës dhe lezimi Koranet në ta, si dhe i vetmuar në shtëpe duke përmendër Allahun Gjellëshanuhu dhe duke qajtër vetëm për Allahun e madhruar. Cilësit e një njeriu cilët e dëmë për hirë të Allahut Gjellëshanuhu. Nuk dëmë e thonë se çdo një person i cili falet apo e shëfës që musliman duhet të dush për Allahun Gjellëshanuhu. Mirë po, duhet shikohet se çfar cilësi ka ai person që ti me dë vërtet e meriton me dashtat për Allahun Gjellëshanuhu, po të njëtin ko edhe e meriton me sakrifiku për ta. Apo me fjallë tjera, cilësit cilët i ka një person, ti duhet t'jesh krenar që po shëshruash me ta. Nga se dashuria për hirtë Allahun Gjellëshanuhu dhe shëshrimi, vetëm për hirtë Allahun Gjellëshanuhu, nuk pranon klane, nuk pranon parti, nuk pranon diçka shka në qëshri tjera ka mësi me qenë penges e një qëshrimi me ta. Dëshuria për hirtë Allah të Gjellëshanuhu e pranon njerën e bardha, pranon njerën e zi, i pranon gjithë njerëzit e botës, gjithë popit, nërsa dëshuri tjera ka mësi, apo qëshrimi tjera ka mësi, mësta pranon një i bardhe të ziun, apo i zivit bardhen dhe në të kondrët në saj. Një vla që e meriton që shërohesh me të pa tjetër se duhet këtë cilësi. E para për cilësive është që e person tjetë nga ahlesunetit dhe gjemate, mos tjetë nga një prej grupacionet cilat janë devijuar në islam. Na me këta nuk themi që ata cilat nuk janë prej ahlesunetit dhe gjematit janë dalër prej islamit. Mirë po ti si person në mënyrë që të arruash fen, moralin dhe edukatën tënde, pa tjetër se duhet që shërohesh me ata persona cilat janë prej ahlesunetit dhe gjematit. Janë e ahlesunetit dhe gjematit nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë mos e shëshra vetëm se besimtarin. Fjala besimtarin ka për qëllim ai cili është prej ahlesunetit, ai cili është besimtar i devotshëm në Allahun xhallashanuhu dhe është praktikues i sunetit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Cilësi tjetër është të jetë i pajisur me moral dhe edukat islame. Në shpesh shofme që fatkesesh këta e thejme që edhe dikushit cilit kanë mjekra po falin namaz, shofme se në raportën dhe në edukatën e tyre që kanë me tjertë janë zerë. Kjo është një mangësi e madhe dhe një smundje që pa tjetër do të më kuru. Nuk shkon kjo që t'jesh namazli, t'jesh prej atyre që falin namaz, dhe praktiku si sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe në gojën tonë dhe të ketë fjallor jetë duhur dhe fjallor që nuk përkan me normë dhe edukatët islame, një gjë e tillë nuk pranohet në islam. Andaj edhe shokun mundo, vllahun mundo ta zgjedhësh prej atyre cilët kanë moral dhe edukat lartë islame. Precizive tjetër është që mos tjetë mëkatari cili bën mëkatët mëdhaj haptasi. Nuk ka njeri pa mëkate, nuk ka njeri cili nuk mëkaton. Ashtu siç ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se gjithë njerëzit janë mëkatar, mirë po ata cilët janë mirë, më të mirët janë ata që pendohen. Është ligji i Allahut të Gjellëshanuhu që njerëzit bëjnë mëkate, mirë po mos tjetë prej atyre cilët bëjnë mëkate haptasi, kanë për qëllim mëkatet e mëdha, nga se mëkatet e vogla kanë mundësi të bëhen edhe haptas. Mirë po mos tjetë prej atyre cilët i bën mëkatet e mëdha, i bën mëkatet e mëdha haptase. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka rikujtuar dhe ka thonë që shembulli i shoqërisit të mirë dhe shoqërisit të keq është sikur shembulli i shitit të parfumit dhe i farkatarit. Shoqërisi i mirë është shembulli atij që çet parfum, çet erë të mirë. Ai edhe asgjë mos përfitosh prej tina, përfiton erën e mirë që e ka ai. Nërsa shëshruhësi me një shok të kesh, me një vëllat të kesh, i cilë nuk ka moral dhe edukat islame, aja ma e pak të ashka përfitën për ti, është tjep erë të kesh, tjep pamje të kesh, tjep shenje të kesh, sinjale që nuk i takon një person i cili është musliman dhe pretendon se është pasu si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka shembull pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në jetën e tij të përditshme.
Për cilësive tjetër është që mos tjetë dhe në pas dënjos, i ka për fort për të, sa që jep për parësi për para ahiretit. Shoku jetë mos tjetë për atyre cilët të dënjon e kanë bo primare në gjdo gjë tjetës ti. Dhe thuet mundohet ashtë shumë për dënjo, sa që me pak fjallë kuptohet që ahiretin e kalon këtë anash. Nuk thejme na që të largohemi këtë për i kësa dënjoja, mirë po të jepet merita e vetë, edhe dënjose dhe ahiretit. Dijet se kja botë është ashtë e shkort, sa që njeri ju nuk mundet asë me paramendu se ashtë shkort që ashtë, nërsa ahireti është aja e cila do tjetë sënimi i gjdo muslimonit. Do tjetë sënimi kryesor dhe parsor i gjdo muslimonit. Për çfarë arsye? Nga se kjo botë është shumë e shkort. Për një kohë që jeton këtë botë, po e hup ahiretin e përgjithshëm çka është, është një logjikë dhe një matematikë jo mirë e programuar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë që kjo dunjo është sikur një udhëtar i cili ka marrë një udhëtim dhe u nal me pushu me një hije. Ka pushu pak dhe prap ka vazhdu udhëtimin. Ky pushimi është dunjoja. Ky pushimi simbolizon dunjo. Dhe më thonë një kohë shumë e shkurt. Andaj mundësia jonë që për këtë kohë shkurt ta fitojmë xhenetin në shumë e madhe. Po të njëjtën kohë mundësia që ta humbim xhenetin me të vërtetë shumë e madhe. Të mundohemi që shoku jonë të jetë ai person i cili na rikujton për ahiretin. Tjetë rikujtues jonë për ahiretin dhe së bashku ta fitojmë xhenetin Allahut xhallashanuhu. Këto kanë cilësitë që duhet të ketë një person që ti shoqërohesh me ta. Mirë po, çfarë cilësi duhet mos ketë ai person i cili ti shoqërohesh me ta, atëherë do e shohme në vejem. Për cilësive të para që ka përmend dietart që muslimani nuk guxon me leju vetes që shoqërohet me ta, është egoizmi. Egoizmi me përkthyer në fjalën popullore është kur njeriu e favorizon çdo herë veten e vet. Në çdo çështje jep primore vetes vet. Apo kur njeriu dëshiron çdo herë me dhon dhe nuk me marr dhe kur nuk dëshiron me dhon. Kjo është egoizëm. Këto në terminologjinë dhe kuptimi egoizmit është kë. Këtë gjë e ka urrejt Allahu Gjellëshanu dhe e ka urrejt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po këtë gjë e urrejnë edhe njerës cilët kanë logjik shumë qënosh. Logjik të pasër. Nuk ka mundësi që njeri e gjdo herë tjetë i pare. Apo gjdo herë tjetë a shambull për tjetë. Nuk ka mundësi kjo me qenë. Nga se kjo ka qenë virtyt dhe cilësi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe jo njerëzve tjerë. Thamë që gjithë njerë i ka gabime, atëherë momenti që ti ki gabime nuk ke mundësi me favorizu vetën. Nga se ti ke gabime, ka dikushin që natë gjenë që ti ki gabime, a është ma i përsosër se ti, atëherë duhet i jepet për parësi a i cili e meritan atë. Për gjithë atjera cilat muslimonin nuk guxon shoqërohet me atë person i cili i ka ata, është sharja për çmimin dhe nënvlerësimit i tjerëve. Fatkesisht të shohme shumë në jetën tonë, edhe të kë muslimanit. Është një mjerim shumë i madhë. Kur shofëmi ndikon për i muslimanve që shanë dhe në mblërson tjeret. Është tërpë shumë i madhë. Del nga goja një muslimani cili falë namazin, një shari dhe një ofendim. është tërpë i madhë. Nuk di si nuk ka frikë Allahun personi i cili bën namaz dhe nga goja e ti dalin fjalë të pamoralshme. Dalin fjalë të pamoralshme. Ashtë me keqja, është kur ne muslimant sa di jemi të sëlmum për i gjdo kënde. Edhe momentit që ti e sëlmum dhe bënd diçka që nuk është edukat dhe moral islam, atëherë po etiketuat se islam është i tillë. Sa i barë po i shtohet edhe një barë tjetër, nga se njerëzit po mendojnë se islam është i tillë, nërsa islam është i pasër për kësaj. Për shkaqeve tjera që nuk guxon të shoqërohesh me një person, është nëse ai person mirret me përgojim me gënjeshtra dhe thashë thame. Me përgojim, gënjeshtra dhe thashë thame. Nëse e shef që një person është duke o marrë me përgojime, e kalon dhikrin Allahut xhaleshanuhu anash, kalon përmendjen Allahut xhaleshanuhu anash, atëherë mos e shoqërohet me ta, nga se më e pak të ashka munësh me marë prej ti, është se po në dëgjën gjibet, por në dëgjën rana, gënjeshtra, thashatheme, përgojime. Të
paktën është këto që po i ndëgjën ti. Mos u bë prej atyre që veshë jetë, me ndëgju gjëra të tilla. Bënu prej atyre që veshë jetë gjërë, ndëgjaj fjalë të mira, fjalë të ëmbla, fjalë që Allahu Gjellëshanu është i kënaqur dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i kënaqur me ta. Prej cilësive tjera që nuk guxon me i pas shokun me të cilën ti veç vendos më shoqëru me ta, është edhe të krenuarit me prejardhin e tij. Shpesh në ndëgjojmë që dikush që ndoshta fatkesesh, po thamë edhe për muslimanëve, krenohet pse është qytetar. Apo krenohet pse është prej filan familjes, apo filan fisit, apo është me njëtin mbiemër, apo gjërat e tila. Nëse shokun cilin ndon, qëshruash me të dhe të lazruash me ta, ko këto qëllësi, atër largohu për ti, nga se a gjdojrë ka meni vetën më të privilegjum para teje. Nga se mendon që është prej një familje, që është privilegjum, është një familje ngritur, është një familje e lartë, e që në islam nuk ka kërfur bazë, nga se të kallahu Gjellëshanu është aji i cili shkon me zemër të mirë dhe vepra të pranuara. Prej shkaqeve tjera që, apo prej cilësive tjera që njeriu nuk guxon që shërohet e që ato cilësi i ka ai person, është zhytja në mëkatet e mëdhaja, apo edhe të vogla që e përmendëm edhe më lartë, mirë, nga Aliu Selam ka thonë, nuk ndohet të duhen dy veta për Allahun Gjellëshanu e pastaj të ndohen vetëm se për shak të ndonjë mëkati që ka bërë ndonjëri prej tyre. Nëse dy persona i ndash për hirtë Allah të gjeleshan hu dhe i shef se pas një kua i nda ata, dije se mes tyre ka pas ose njëre, ose të dytë kanë bo me katë Allah të gjeleshan hu. Nëse kështu ka përshkru pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ka thonë nuk ndodh që dy persona, dy veta duhen për Allah të gjeleshan hu, e pasaj të kejtë ndari dhe përplasje për tyre, vetëm se njëri për tyre apo të dytë kanë bo me katë Allah të gjeleshan hu. Kjo është një rezultat i një dashurie cila është e mangët. Nuk është e plecuar nga se njeriu nëse shëshërohet dhe vlazërohet me dikë për hirtë Allah të gjeleshanu, atër aji e këshillon ata, është këshillus dhe rikujtus, nuk e lenë gjytit me kate dhe irë në atë mas, sa që me kate të bëhen shkaktare, që ata ndohen me zveti dhe të prishet vlaznilaku dhe që ka qenë deri në ato momente. Prej cilësive tjera që nuk guxon të ketë një person i cili don ta shoqërosë për hir të Allahut xhaleshanu është të primi në shfaqje një reale ndaj të tjerëve për te mësis. Nuk ka mundësi që ti të shoqërohesh me një person i cili ai shfaqet para tjerëve dhe ti e din që ai nuk është ashtu. Nga se frika është shumë e madhe që ai që faqet edhe para teje, në të formë, e që ajë nuk është ashtë në realitet heqë. Andaj, na si musliman, si pasus të fjales Allahut Gjellëshanu dhe sunetit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duhet kemi shumë kujdes. Mos të shoqërojmë dika vetëm për Allahun Gjellëshanu. Mirë po të kemi kujdes se ka shoqërojmë. Nga shoqërimi jonë me dika, varet edhe praktikimi islamit ton. Varet edhe metoda e jonë se si do të esme në rrugën e gjatë që kemi ndere në dekje. Shoqërimi i keq dal nga dal bën që ti të devijosh duke mos e vrejtër fare. Shoqërimi i mirë bën që ti të ngritesh sa më lart derisa ta takosh Allahun Gjellëshanu.